ma so gli fa. Guarda lì! Non si fa, non si fa, non si fa, signora. Chiudete e venire da capo. Tre, quattro. Fischi e sasso, il nome squilla. Miaf. Ju lutem fëmi, vë mëndin të të duart e mija dhe mos bisedoni me njëri tjetrin. Por kush bën zhurmë aty? Ha? Gati, gati. Fiske. Tre. Quattro. Fiske. Una mashkullora e voli gjergjime e goja. Loni! O Loni! O Loni! Mbyllet e shkretën të. Aha, me. Qësi ju atje. Edhe më zgërdhiesh. Në hape kokën nuk atje. Lëri, nuk ishe. I vrau për dhije. Ti kish vrarë, po nuk i vrau. I nda u këshili në shti. I vjen keq shatit për italianët. Vëmëndjen të mi, edhe njëherë nga fillimi. Hipotoria, e një drejti, ti barita. Së marim vesh të dryshe këta dhe nëshë. Edhe njëherë nga fillimi. Tre, quattro. Terrapiore la mashkullora. E folice. E pa mundur të bashoj. E pa mundur të bashoj, e pa. O lëni! Vos i ka, nuk ka me goja. Nuk ka me goja. O lëni djem të mi të shkojnë. O lëni! O lëni! Për shna përë, ma lëni! Një ditë miras. Ma të kishtë një dorë të rëna i surrat patatja. Po se mërdi të ta gjithaj. Po!